Ekzekutohen Shpati Lena dhe Hakim Xhezo. Ngjarja dyshohet për hakmarrje, viktima do takoni në burg të dënuarin për vrasje Eduard Xhezo. Rrjet trafiku droge përmes postos nga Londra në Shqipëri. Dyshime se trafikantët po testojnë lojën e ri të lëndës narkotike që ka si efektet si e heroinës. Në parkun Rinia në kryeqytet vendosen sërish shirita. Dy vite më parë u shpenzuan 1 milion euro Bashkia e Tiranës fonde shtesë për lodrat e amortizuara. Përfundon në Bruxelles raundi i parë i takimit Kurti Vučić, Josep Borrell thirrje që palë televizin drejt normalizimit të plotë të marrëdhënieve mes tyre. Të nderuar shikues, ju përshëndes të gjithëve. Jemi drejt përse drejt në Radio Televizionin Ora. Ky është edicioni orës 16:00, do të shohim bashkë zhvillimet kryesore. Dy persona janë ekzekutuar në autostradën e Vlorës në një atentat i cili dyshohet se është planifikuar edhe zbatuar nga vrasës me pagesë. Bëhet fjalë për Shpat Lenën dhe Hakim Xhezon, të cilët u sulmuan me breshuri Kalashnikovi pikrisht pranë Panajas, ndërsa u thonin me një makinë. Hakmarrja është në fakt pista kryesore e këtij krimi, pasi Shpati Lena edhe vëllai Hakim Xhezos, Eduardi, të cilin po shkonin të atakonin në burg, kanë qenë të përfshirë kohë më parë në një vrasje. Geno Shpat Lena, 37 vjeç, dhe Hakim Xhezo, 34 vjeç, u ekzekutuan në një atentat në autostradën Fier Vlorë. Ata po udhëtonin me këtë makinë e cila u sulmua me breshuri Kalashnikovi në ecje, pram fshatit Panaja nga një tjetër mjet. Për pasojë të breshurisë, mjeti përfundoi jashtë rruge në një kanal. Ekzekutorët sipas të dhënave besohet se e vijuan sulmin me armë, derisa u siguruan se objektivet e tyre kishin mbetur të vdekur në vend. Siç tregojnë pamjet, makina e viktimave është qelluar në tre anë. Atentatorët ishin të paktën tre persona, një drejtonte mjetin dhe dy të tjerë në rolin e qitësit. Prej aty ata kanë vijuar drejt Fierit, ku pranë fshatit Çerven, në aksin rrugor Levan Tepelen dogjën makinën që përdorën për vrasjen. Skeme zakonshme kjo pas çdo atentati pasi zjarri fshin gjurmët. Aty brenda mjetit që rezultoi vjedhur, në flak lanë dhe tre armë zjarri automatik Kalashnikov. Më pas autorët kanë humbur gjurmët dhe kontrollet e para të policisë për identifikimin dhe arrestimin e tyre nuk dhanë rezultat. Nga të gjitha të dhënat rezulton se atentati ishte i mirë organizuar, pasi mësohet se Shpat Lena prej kohësh lëviste vetëm me mjete të blinduara. Hakmarrja është pistë kryesore e krimit. Shpati Lena dhe vëllai Hakim Xhezos, Eduard Xhezo, janë të përfshirë në vrasjen e biznesmenit Arben Beqiraj, i njohur ndryshe si Beni Cecës. 37 vjeçari Lena u arrestua në mars të këtij viti në lidhje me ngjarjen, por gjykata e la të lirë Shpati Lenën në masën detyrim paraqitje. Nuk dihet nëse ishte e koordinuar apo thjesht rastësi, por burime thonë se në kohën kur u vran Shpati Lena dhe Hakim Xhezo, po shkonin në burgun e Lushnjës për të takuar Eduard Xhezon, që ka marrë përsi për krimin e vitit 2019, që nisi për një kal në plazh. Shpati Lena edhe Hakim Xhezo ishte nisur drejt burgut të Lushnjës, në fakt kur i është bërë atentati në dalje të Vlorës. Në mjetin me cilin u thonin, ju gjetën rroba dhe ushqime që do t'ia çonin Eduard Xhezo, si dënuar me 15 vite burg për vrasje. Viktimat e atentatit në Panaja të Vlorës duket se ishin vënë në ndjekje prej agresorve. Burimet kanë bërë të ditur se Geno alias Shpati Lena dhe Hakim Xhezo ishin duke u dhëtuar nga Vlora në drejtim të Lushnjës, aty ku mbahet në burg Ermal alias Eduard Xhezo. Të dy viktimat e sotme po i qonin ushqim dhe rroba, veprim që duhet ta kenë kryer edhe më parë, pasi itinerari i tyre i lëvizjes është studiuar mirë nga personat që po planifikonin vrasjen. Momenti i goditjes është kryer pikërisht në një zonë ku nuk ka kamera sigurie të bizneseve, por dhe s'ka lëvizje të qytetarve. Dyshimet për ngjarjen janë për shkak të hakmarrjes, pasi Eduard Xhezo rezulton i dënuar me 15 vite burgim për akuzën e vrasjes me dashje në dëm të Arben Beqirajt ose Benit të Çeçes. Ngjarje kjo e ndodhur në 4 gusht 2019 në plazhin e Vlorës. Ky dënim është dhënë edhe për akuzën e mbajtjes pa leje të armëve të zjarrit dhe plagosjes me armë zjarri ndaj djalit të Arben Beqirajt, Ergest Beqiraj dhe Nesim Hodaj. Prokuroria pretendonte dhe mbante qëndrim për vrasje me paramendim, kryer në bashkëpunim
ndërsa gjykata zbuti akuzën në vrasje me dashje, duke hequr totalisht edhe pjesën e bashkëpunimit. Për këtë ngjarje u dënua me gjob Shpati Lena dhe kunati Eduardit Ariel Kingji, të cilët u akuzuan nga prokuroria për moskallëzim krimi. Me vendimin e gjykatës nuk janë pajtuar familjarët e Arben Beqirajt dhe vetë prokuroria apelit në Vlorë, e cila në fillim të vitit 2022 ka depozituar një rekurs në gjykatën e lartë duke kërkuar një mas dënimi më të lartë për Eduard Gjezon dhe dy personat e tjerë të dënuar me gjob. Ndërkohë, gjykata e Tiranës ka caktuar masën e sigurisë arrest me burg për 29 vjeçaren Elin Tagaro për aksidentin me një viktim që ndodhi të hënën e shkuar në Tiranë. Ajo do të qëndrojë në qeli për 30 ditë deri në kryerjen e ekspertizës autoteknike të mjetit që ajo drejtonte. Garo në fakt është të përlotur në sallë edhe nuk ka pranuar që të ketë qenë duke përdorur celularin në momentin e aksidentit i cili mori jetën 60 vjeçarit Begzan Hyseni. Aksidenti ndodhi të hënën në datën 15 gusht në zonën e parkut olimpik ku si pasojë humbjes së kontrollit të reja përplasi 4 persona, çiftin Begzan dhe Valentina Hyseni, 27 vjeçaren Alkuna Telaj, por edhe një fëmijë. 60 vjeçari nuk i mbijetoi dot plagëve të marra edhe humbi jetën në spitalin e traumës, ndërkohë që të aksidentuarit e tjerë mësohet se kanë lënë spitalin. Ndërkohë një hetim i nisur kryesisht nga Prokuroria e Tiranës ka zbuluar një rrjet trafikimi të lëndëve narkotike nëpërmjet postës nga Londra në Shqipëri. Dy persona janë arrestuar pasi dyshohet se kanë porositur sasin kanabis që të mbërrinte nëpërmjet pakove. Por më tej janë ngritur dyshimet se trafikantët janë duke testuar një lloj të re të lëndëve narkotike e cila në fakt ka efekte të ngjashme me heroinën. Trafikantët shqiptar në Londër po quajnë si treg të ezauruar anglin për drogën e kultivuar në shtëpit e barit dhe po testojnë territorin shqiptar por dhe të vendeve të tjera të Ballkanit dhe Europës për të prodhuar dhe shpërndar lëndën narkotike. Kanabisi i kultivuar në panesat e Anglisë po futet në vendin tonë në sasi të vogla, duke përdorur edhe postën dhe kjo për të testuar të konsumatorët cilësinë, e cila sipas ekspertëve është afërt me efektet që jep heroina. Ky test ka për qëllim që të zhvendosë industrinë ilegale të prodhimit të kanabisit në Shqipëri, por dhe në zonat e tjera të Ballkanit Perëndimor apo Bashkimit Evropian. Skema duket se është zbuluar nga një informacion i marrë në rrugë operative, çka ka bërë që Prokuroria e Tiranës të nisë hetimet kryesisht në lidhje me një rast trafikimi, ku prangosun dy procesit si Dosheu dhe Mvata 18 vjeçar. Operacioni e policisë u drejtua nga prokurori Bledar Valikaj, ku rezultoi se lënda narkotike ishte nisur prej Anglisë me postë, fillimisht drejt Tiranës dhe më pas me dërgesën fundore në Durrës. Droga e ndarë në dy pako me 5 qese me peshë 340 gram ju sekuestrua një tërjut që po dhëtonte me taksi. Por ajo që ka rezultoi më tej ishte dhe zbardhja e skemës, ku po kërkohej që kanabisi i prodhuar në shtëpitë e Londrës të gjej bazën në vendin tonë. Tashmë mësoj se në bashkëpunim me autoritetet angleze po punohet për ndalimin e trafikantëve, si dhe për të prandaluar kështu futjen e një lloji kanabisi tjetër në Shqipëri, si dhe për gjetjen e bazës ku shpërndahet lënda narkotike. Ndërsa në parkun Rinia në kryeqytet janë vendosur sërish shiritat, Bashkia e Tiranës veç shpenzimeve prej 1 milion eurosh është detyruar të ndërhyjë për rehabilitimin e ambientit ku është investuar në fakt vetëm 2 vite më parë. Pikërisht për shkak të cilësisë së dobët, sheshi në zonën e lodrave është amortizuar në një kohë të shkurtër, por Velia i nuk i kërkoi llogari kompanisë që mori parat. 2 vite më parë, kur parku Rinia në krye qytetu inaugurua, pikërisht në ditën e fëmijëve në 1 qershor 2020, Ora News ngriti shqetësimin për punimet e dobta, që ishin kryer me fondin rreth 1 miliard lekësh të dhënë nga Bashkia e Tiranës. Në atë kohë, institucioni Erjon Velia e refuzoi të reagonte, por sot pamjet e kësaj të enjte flasin vetë. Fondi prej 1 miliard eurosh duket se nuk mjaftoi për ngritjen e disa kodrinave dheu. Tashmë parku është sërish jashtë funksionit. Shiritat e vendosur nga Bashkia e Tiranës dhe tabelat tregojnë për punimet e reja. Për rehabilitimin e shtresës ku janë vendosur lodrat, u dha një tjetër tender me fond 4 milion lekë të reja. Por mos u çuditni kur shiritat të zgjerohen edhe më tej.
Kjo pasi 1 miliard lek nuk kanë mjaftuar për sistemin e vaditjes. Edhe për këtë të fundit u dha sërish një tjetër shumë. Në fakt edhe pas punimeve të dy viteve më parë, parku u përmbyt si pasojë shirave, duke mbushur gropat e hapura për gjati, por jo vetëm. Ndërkohë, mineralet edhe energjia elektrike janë ato që kanë vazhduar të rrisin eksportet shqiptare. Të dhënat janë publikuar nga Instat, ku në raport nënvizohet se të njëjtat produkte janë importuar në Shqipëri. Kërkesat për prodhimet shqiptare vazhdojnë të jenë të qëndrueshme pavarësisht krizës ndërkombëtare të çmimeve. Sipas Instat, eksportet Made in Albania në korrik arritën në 39 miliard lek, duke u rritur kështu me 23%, krahasuar me të njëjtën periudhë të vitit të shkuar, kur shtetet në fakt kishin ende kufizime për shkak të pandemisë. Por po ashtu raportohet një rënje me 14% krahasuar me qershorin, fenomen ky i hasur edhe në vitin e shkuar. Por dërgesat e ulta nuk kanë ndikuar tek të ardhurat që janë rritur me 0.6% në krahasim me qershorin e vitit 2022. Kanë qenë shitja e materialeve të ndërtimit, metalet, lënda djegëse dhe energjia elektrike që kanë shënuar shtesën më të madhe nga 5 deri në 6% duke krijuar kështu edhe një stabilitet në të ardhurat. E sa i përket shteteve si Australia, e cila ka shënuar një rritje të kërkesës për prodhimet Made in Albania me 248%, e mëtej me Italinë 35%, Greqia me 4.8%. Ndërkohë sa i përket importeve në korrik, vlera arriti në 528 miliard lek, duke u rritur me 23.9% krahasuar me vitin e shkuar. Por në fakt, edhe në këtë rast, sasinë më të madhe të hyrjeve e kanë zënë materialet si lënda djegëse dhe energjia elektrike. Ndërsa për opozitën prodhimet vendase janë në rënje, Sali Berisha shprehet se shkak është bërë mungesa e subvencioneve, por edhe krijimi i skemave të vjedhjes. Qëndrimin ai e dha në një takim me fermerët, ku theksoi se do të punojë për t'i dhënë më shumë mbështetje financiare atyre. Gretari Partisë Demokratike Sali Berisha e shikon si një rrezik për fermerët Ballkanin e hapur. Kostot e shtuara për prodhimin, por dhe subvencionet e ulta e bëjnë sipas tij Shqipërinë më pa konkuruese përballë mallrave serbe. Nuk pasqyron në asgjë edhe nocionet më elementare të dijes në një fushë të caktuar. Po, të thotë që bujësia po ecën shumë mirë, thotë, po përfiton bujësia nga Ballkani i hapur. Turizmi është më i përsosur këtë vit. Turizmi është në terë të plot çdo natë. Rendi është i shkëlqyr. Çdo ditë vriten dhe përgjakën rrugët tona. Duke akuzuar kryeministrin për braktisje të fermerëve, Berisha solli në vëmendje dhe shifrat të këtij sektori. Investimet absolute më të mëdha ne kemi bërë në fshat, rreth 3.2 miliard dollar investime në infrastrukturë në fshatit. Sepse fshati kishte një infrastrukturë mesjetare. Nga viti 2018 janë 130.000 kokë lop dele dhi. Skema e subvencioneve Berisha e cilësoi si dështim madje dhe si mundësi për të mbështetur emrat që janë pranë qeverisë. 100 ferma, thot. 100 ferma të nomenklaturës socialiste, të Sajmir Tahirve me shok. Ky ishte zotimi i saj për bujqësin. Mungesa e ujit për vaditjen e tokës ishte një tjetër shqetësim për Berishën, i cili theksoi se vendi ynë ka rezerva të mjaftueshme, po mungon vullneti i qeverisë. Ndërkohë, sipas Partisë Demokratike, vendimi i qeverisë për të mbyllur vend grumbullimin e mbetjeve në Porto Romano ka sjell një trefishim të taksave për qytetarët e Durrësit, ndryshim që do të fillojë nga viti i ardhshëm. Para të cilat të shkojnë në fakt për kompanitë fantazëm, thot ai të Klodian Zotos. Partia Demokratike kërkon sot vëmendjen e medjave për të informuar të gjithë shqiptarët e veçanërisht banorët e bashkisë të Durrësit se qeveria ka thurur plane korruptive pas shpine që do të cënojnë sigurinë ekonomike të qytetarëve. Durrësi po vendoset në shërbim të plot të Klodian Zotos dhe aferës së inceneratorëve. Taksa e pastrimit do të rritet tre fish, jo rrogat dhe as pensionet, por taksa e pastrimit. Në mesin e vitit 2020, qeveria vendosi të mbyllë lëndfillin e Porto Romanos në Durrës.
pa menduar fare një vënd tjetër për depozitimin e mbetjeve. Me njëherë pas kësaj, qeveria i imponoi bashkisë të Durrësit që të lidhte një kontratë me kompaninë fantazm të Klodian Zotos, kompani pa historik, pa kapital, pa përvojë, por me mik shumë të fortë në qeveri. Kryeministri thotë se nuk e njeh as pak Klodian Zoton, por në video me zë dhe me figurë e kemi parë të shfaqet vetëm pak metra larg tij në ceremoninë e inaugurimit të inceneratorit të Elbasanit. Në vitin 2020, kjo bashki u merte qytetarëve dhe bizneseve 112 milion lekë të reja prej taksës së pastrimit. Mirë po duke filluar nga viti që vjen, bashkia Durrës e drejtuar sot formalisht nga Emiriana Sako dhe faktikisht nga Vangjush Dako, do të marë qytetarëve tre fishin e kësaj shume. Rumbullak 315 milion lekë të reja. Këshillit bashkiak të Durrësit ju duk një ide e shkëlqyer që qytetarët të paguajnë 3 herë më shumë taksën, prandaj e miratoi direkt pas një vot kundër këtë propozim. Por prap nuk gjejnë të ngopur. Në vitin 2024 dhe 2025, parashikohet që kjo shifër të shkojë në 320 milion euro. Kjo dihet fare mirë se çfarë pasojash do të sjellë. Këto para do t'u merren qytetarëve për të trefishuar fitimet e Klodian Zotos. Mirë halleve që shtoi pandemia dhe tërmeti. Por tani qytetarët e bashkisë Durrës do duhet të kenë mbi kurriz dhe Klodian Zoton e famshëm të aferës së inceneratorëve. Ndërkohë pas dy ditëve në pushtetin e mbetjeve urbane, Shkodra më në fund duket se është pastruar këtë tejnte. Bashkia arriti të gjente një zgjidhje provizore për krizën e shkaktuar nga përfundimi i kontratës së pastrimit. Merr fund kaosi me pastrimin e mbetjeve urbane në bashkinë Shkodër. Ndërhyrja gjatë natës dhe në orët e para të mëngjesit të së njëjtës me 8 mjete pastrimi dhe 4 fadroma ka bërë që kur e qendra e veriu t'i kthehet normalitetit, duke zhdukur pamjet me pyrgje mbetjesh që kishin pushtuar rrugët dhe lagjet. Gjithçka u arrit fal marrëveshjes që bashkia gjeti me firmën kontraktore, e cila do të operojë deri në shpallin e fituesit të tenderit të hapur për ofrimin e këtij shërbimi. Thirrëm sot përsëri që të vazhdojmë punën, ta rikthejmë situatën në normalitet. Punëtorët janë të gjithë në punë, mjetet janë të gjithë në punë, po punohet me kapacitete maksimale. Besoj se do të vazhdojmë punojmë, me sa kemi marrë direktivë. Tonelata të tëra mbeturinash që u larguan nga qyteti, u dërguan në landfillin e Bushatit, ndërsa paralelisht, firma kontraktore ka bërë edhe dezinfektimin e hapësirës për rreth kontenierve të mbetjeve. Një ditë me nejt, një ditë mushe të lësat tri fishin, ca është popullci e molle. Pritet që brenda pak javësh të mësohet emri kompanisë fituese të tenderit të pastrimit që sipas bashkisë Shkodër do të rrisë cilësinë e shërbimit dhe kriteret e ndërhyrjes në teren.